Shaheen, PUBG ou Nepodal Kret? Dis-le en sa session, PUBG. E a mani kodin? Qo kodi? Kodi? Kodi është kështu, bro. Veç sa një minutë së së di e më të unin live a ju. Oj, kum nalë live e kodi. Ke nalë ti, po onë se kum nalë. Në më një akëm. Po bon. Po bon. Po bon. Po bon. Po bon. Po bon. Djema porzit. Ky fati na tregojnë një kod dhe unë ton kozë është s'po bon, s'po bon, s'po bon, s'po bon, s'po bon, s'po bon, veç ta s'po kam bon zoni. S'po kam bon zoni. Po çelë gjatë kod tani. Çelë një kodi na të ndashë. Sa tip të rekordim. Okej, okej. Jema ai goti për kod. Hajde, mute, mute, hajde. Hajde, kodi është Kosharajeve. Kosha del, ta kam jap kodin e ri kosharave. Kodi është IKUPK. Mos e kallzon se kam kodin. Bashkon. UP. Çapo duat rojo. Po kush jam marrë çike fort. Ai nisi me diçi pelum shushën. Çi më vuni kis mure? Ah, Tina, Tina. Mira mos përmendni kod jam mo. Tash. Na ka bë kik. Çe morë? Po fat. Jema una kallzova serverin, os di ka jeni kështu vllajin, hin Evropë. Ki më bu në vrok, në bu në... Që kjoj roja po më kiko vla. A mjo kalzua njerë? Hajt kalzoje!
Edhe përse përmenimo, përse përmenimo. Unë zeti tu e kalë supportin. Zorin majmon që tu. Hajde për janë nisë starte. A është majmoni i bordë dhe i zi? Hajde për baj start. Koft, koft. Sto ka të një zoni ka fur. Për baj start. E di. Tale kërja bëjmë shuki ka të njere. Koft, koft. Koft, koft. E di goshi. Nuk për një është, për di se penali sonin për me kalzu kodin për me i në server këta... Ej, s'ka i një unë, alo. Këta shokët e gafit. A u këthy posha, jo posha alo të e në zi... Ta që zbru kur ti në Discord të ebërën në diti. Ore, sole, a heq kjo? Jo, në ka. Gafi! Ej, bane kërk qëtan ande? Fuck. Fate? Prit lo se jam të ashtë një shokullat në në një kojshë. Qëtë andin me heka, ku shok ju andi? E qysh ka hi jo vla? Unë në kam admin. U vat banët. Kuku edhe banë pas ka qëtua. Mo mi e banë, në le duhe. Qërka ma ka kicki. Bo në mjë qatën kër janë i slohes, po po pa tjetër. Thër në agonin, thër në agonin. Po po që e në hina. Agonin thër o gafë. Ja bu në i thër. Posha. Game capture. Okej, kej, kej, A po drillë të këtë? Ata presim u hjeva me dit? 3 pekan. Kyje? Jema 325 lojka jon, hajde na i dojna mi bo 825. A i bojna 825. Se reagon. Gapit në pepresim? Vesh qëpa? Po pepresim u bo bur 10. 10? Po. A bom 10? Shok. E, pëse s'po shqit loja, ako mund si me dit? Kujni shok, unë jam mal. Preve. Unë jam gafi edhe sonte. Unë jam preve. Ja, në livestream tjetër. Black screen. Qe bre, qe se po shqit loja, qe. Edhe dy veta, hadë edhe dy. Kush për na vjen edhe dy? A bëjmë be thirë një shok, unë? E njof moti. Zvan. Tri mo e kina ikon me thirë. Që blok qërë, blok qërë ke ka një nafet. A të një mërë. Ashtë edhe brazëfishi. Blok qërë na, po mëra, kena lytat natë. Po. Mere o flo, që ko. Që ko është, mere. A të mega ship, mësë është mega ship dika. Që unë e pja bojë mjovë, që e mbona mjovë. Blok qërën, edhe... Mjovë? Po diko, me marë burë. Edhe një veç, në në bonën. Ashtë brazëfishi nësë dë O, edhe e kon magic, mene. Gafi edhe që kjoj unë i komit edhe e Lumir. Fol. Të rrë dhe agoni në burë. Shrejt e Lumir, ola. I shkryta... Agoni më sënë zonë, nuk e ti. I shkryta më sënë. Që ku ka online? I të lera ta veç se jonë të lujtë, su një nëzeri prej lojës. Dikush që o të lujtë, më sëmë thoni me marë, se së du mi aprish lojën kërkujna. Që ku është këtë për ta thras agoni? Në të rrë agoni. Sa i vjen? Thrase, thrite. Agon, magici e me. Sha magi. O la, agoni s'po folë, o la, i kurpe kritikon, dikush ato a i s'po folë, dikush. Të vjen morë. Si gjuna, boli. A i shumë i qitë. A i adet ke i lerit nuk beshin zonë kërkush. I mytë i krejtë. Prep? Qe, prit për ta bëjnë i time out që aty. O, e dita, oj. Rinja 300 sekonda që aty. A po vjena e. Qështu ti nguci qikus të gafit a muj une a muj. O jus, të ma shumë telefonë. Hello gafure. Hello flaki. O që online ko kanë Discord o burë, thërnë në Discord. Po online, po e thira, po se qoj. Non njena, a pe thirim që të unin, që kushta uni, është... Po blakqori është tu. Që agoni hini among us. Nëse se në agoni që kjo unë e ljumë shumë mirë edhe kone. Që pojetë agoni po, se hini among us, po mdo këtë. Lua gafë, shama bunë në dhe. A bënë me lua gafë, jena bo dhe të tash për momentin. Hello gafu cë, që rejsi gafu cë po ma bënë, qësh për gafu cë? Qësh gafu cë? Qësh gafu cë? O buc, o buc. Shumë i pashpirt je prev, gafi është i pashpirt se ja futi taj ma. O, ma ove burë, o futja vele, po është zote futja i tjetë. Qomi 2 euro donate, ja bëje taj ma otë. Ma ove që po nga veç vi... 2 euro donate dhe ja bëje taj ma otë, hajtë. Kësë po shkëj taj ma otë.
Ja, pa e po 2 euro aty s'boj time out. A to arna i kosha ju. E qërë që tush mos më ta bo time out për 5. O Black Fury apo, e në lash këndu. Bro, e ka dhe më arë më lujt me gafë. O Black Fury. So këtu apo ka ndër. O, burë që një orë jam të prit. A, hajde shqyqyr, hajde Black Fury, hajde. Me shokur, me diqu, 20 euro donate, am bon mod, ju. Po 9 vet jena, burë. Ka dhe me kodin dikosh. Aja ka zot kosh. Jo, jo. Vejq, mës ja bëj zirit. Ka u bo 9 veta, blakqori. Veç edhe një anë duhet. Blakqori, ja? Po, qori, i qori lozdi. Qazvjen, agoni e thiro më mujen? O, djem, më mshet serveri. Sepe, djem. Po 3 orë, o burë. Pa e burë, 3 dit bre burë. 30 apo vjen, apo vjen Agonia, s'po vjen, o vlo, e thira i shkruva s'po ma qënë telefonin. Mune t'ash, a më bashti... A? Qka ky loj i kështu, ku kini me... Qele, qele servirin, bro, një janë atë rëspone. Ka këtëre Gjermanis, Julia? Julia, jo është të punu në fabrik gëklasave, rriti bashkë me mu, vla, qko. Kjo loj, kjo loj t'a që kime po se qa është, veç duhet pak koncentrim edhe e shes se qa o kjo loja. Kodi. Po nalë të me serverin. Gja strëllëci, e galon muzika në anash, baje gji. Që, e, o, i, apo? Sa po të upënut për momentin në fabrik Mercedesave. A po mujtë me marrë vestë, shtu ma shumë. Sot të po, vla. Alla i lau koti. Shkroma një vetë ikush. Oni dhe një të kamësëm i dhe një. Qabë, bërë, qabë, gafi, përë, gafi, përë, gafi, përë, gafi, përë, gafi, përë, gafi, përë, gafi, Bro, shkruaj një shkrim ankoide. O vllo, son normal. Kryti shajm as ban dyje që jeton fulë. A von me thonë në kodin, ata thonë në kodin. Haj, thu gafi se ke. Nalni, nalni zonat. Po. Ja kum nal. Q E A. Veç edhe atrimi, veç edhe atrimi. Heke, heke. Ma djemë se sun leoni, ina, ina, ina. Jo, ja bon alt taktina, ja bon alt taktina. Start edhe mute, hajde start edhe mute. Unë s'di me vë mute. O, ta fuz ban... Hajde start. Jem qëshinë.
Po, ko emergjenca. Se bre momi për prek emergjenca. Ajde momi që patre. Ajde të me. Dyve ta kanë dek. Ajde të me. Në mjut. Po momi, hajde. Tira emergjenca, se qlirimin e poshtë të dalë preventet në altë rrima. Kër në altë rrima, kretë kem që atë e qlirimin dhe preventet. Fandit, vëtën e qlirim. Fandere ditën e mirë. E, lene njerë të të spjegon, lene të spjegon. Të dasht me shku. Vesh një sekund, vesh pak, momi. Mos gaboni me apo kik, hajde një kik të laboratori s'ka nuna. Une shkova për... Une të pashtë të dalë preventet. Arone. Une ja bëjsh atri mos ode ode për morë mas me jem po të laboratori mos ke nuna. Ja, ja, do është me mytë të unë në largova shpejt. Momi, a ki po, a ki po sigur? Sigur, e kom pa shlirime të dalë preventet. Okej, okej. Buna s'ka shunë e ti keme hongër, dije. Okej. Gjës shysh. Okej. Bravo, ej, veç pak, veç pak, veç pak. Mume, pa? Mume, apo thonë që fëzë sot shlirimi ty tani me ta bo. Bo, ma në lërështë, ama unë s'jam. Ama o shlirimi, apo thonë që shlirimi. Shlirimi në pa është të dalë prej ventet. Nartë, bashku janë kamerat, nartë atë, rrëma në kodë regullit. Aje të kur që e ki po? Po, se asë njërë s'ke që atë vetë të mu në kesh, trimi që atë të e, edhe s'diko shke tjetër. Të shku ta kamerat. Emergjenca me fotin që foti e din që aty ju mkon. Unë ju mkon të... Fotin e ne votë qlerimit besam një mu. Miu. Okej. Ja, ja. Vesh jetu u plejtar, u kry. U kry. Mume. Valla. Mume ja ka po të dorë për vejnë. Qashtë të ojsh? Qashtë të ka bu, dine. Mumi kur e shenë e shenë. O ti tash më në që me mbrojt edhe vetën tash. O ti prav, shuj se ti, ti isha si ti. Që në kërë, më në që me mbrojt vetën e mërë. Prej vitë e ku ka. Seriozisht e kom në kërë. Ok, hajte që mjët, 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 mjët. Ka me kallë cukon për boni vë. Unë e dhja mi mkon Teo Dyshi, të e kryat misionin me mush, që është atë shishën të e mush, edhe po është i për nalët rrima e mkon të dalë të rrima, para i mjës kamera e hun gjithë trupin e dekt. E ki pa në ikon aty? Jo, kërkoj su pon. Okej, unë e tash po du me fol, më për mumin me shku se mumi e i tha do me thonë me fake info, ose për ndryshë ja gjithë i fojnë të lirimit pa ukon. Mumi, a kina e sen për me fol? Ua, lëresh vëtamni. Mjë të ki mumi. Lëresh vëtamni. Bile i kryi si gost ato taskat. Jep, me të vëtu gjithë qyshna. Vëtani, vëtani. Ti, une ti tha për njerit pa ka dollë për vendit. Po që të dollë, kërkosh s'ke, vetëm në traveta ka, ma e dollë për vendit. Po qysh, ani qysh nuk o ta shqirimi? Shapo di. Ma tash nuk besoj, bro. Ka ardhë nuk e di. Mumi të ku ka, vëtani mu. Mume se ju keshka, ju keshka. Ju keshka. A të fashme. Ua si jam unë, ej, valoj si jam. Ko boj, je. Mës bobe, mume, mës bobe. Ane e sëllit, votavni. Po shumë sekunda e këta. Boni bit, është nuk dhjet.
Vëse i kom pa lidha, ata bojnë double kill edhe na e kryet lirë. Unë e prejevi gafi ku kem poq po gët. Unë e jam të ku pa sotim që i poq. Ha? Se të ku i kojt po të kjej. Poq informacione, unë po foli të sigur të apëten. Gafi kem e mumin që në. Ati i sigur nëse si mumin, nësë. Djema, apë në ditë që kuj unë i pësis po fol. Unë e të kuj kesh mëre. Në la vështë nëse ke pas mute mikrofonin. Ja, vëlla. I dëshim. Ku je konë unë që? Unë ka shto kryptasken që ti posht të raketa, konë raketa. Me kryta raketen se do shta me shku me kryta laboratori edhe një tas tjetër. Djema, mumi është. Mumi është, mumi është, djema. Mute. Që ajte po, po e aku po... Gigi Gjerimin fillim pas të brevi. Ja, upi, mumi e upi luen. Mumi, mumi, pse po bojt që si sene, mumi? Se po bane e manerva, mumi. Vezonin, vezonin, vezonin mumi. A, mumi? Po, kërkur skeqa ty, për pos këtina që të qërë që anë. Ja, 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 mumi. Mumi, ti the e pova, bro. Ti tha e pova për eventit, mo ashtu të pova për eventit. Bestoj në ilë që edhe me kalëzu drejt. Okay. Ja, mumi, ashtu më stuj që se e kipota mëm, okej, okay, ama qështu më se, ja, ka i nonën me thonë për njërin. E, prejtojnë, prejtojnë. Pra, më s'fal shumë, bro, edhe kur je, bro, më s'fal shumë, se shumë po dalluash. Pasha, zote, pasha, zote, mos t'i shakon një imposter, ty t'kisha votu fill. Pra, se dulle, pra. Që është të m'fal? GG. Dole dhe pikallet. E ari e këta djetë burku kanë metë. Ari që 5 vjetë, 10 vjetë s'po bon më YouTube. Nuk e di, strëllësi. A ke një loja? Jom një moti me orin, bërë. Krejtion në sa e di, për kone ki tjeta. A kështu jenë prejvi, mërë, ju në avrui, ma. Nuk u mështeka, jo, së mështeka. Ba, ba, gjithë në Evropë, gjithë në Evropë. O, në Evropë, bërë. A ke marrë me në kodin, për të shkuj këtë, për të. O, Onyx, as, fini, falender për zapik 99 cent. Ti sot e... Asaj dite veç ka të 99 cent pi që është për gafin. Ta o zame, shumë fajm djetë. A më në që dita qlerimi, që është dërë se qlerimi, dull për vente që atë. Ja, më mi zgonë ashtë të bro. Që e tash tash? Në atë, në atë, mumi. Mumi, që se ekipa veç që asaj rrugës, nuk mu ishme thonë ka dollë për vente. Për vente, se shkoha dhe të vente, Që, apë e tot prej vendit, po njeri së kohë një përgjën. Gëtë ta spjegojë, burë, se jo asë lene asë më spjegu. Ka doni, pa e gri fjallën më së ndërhyni. Ajt. Shkova dhe të kamerat, kur dule prej kamerave, veç trimi keq aty, edhe një tjetër. Kur u ktheva prap, dule qlirimi për që aty ytë. Prej vendit, të ashtë zdit, që është të... Mumi se të dole. Vezë të ndonë prive jetë. Ajë, të shnoshë, së këtë nërja, që amë bo. Dil pilojë skrejt preve dhe hinë pra. E bona, e bona, e bonas. Me euro, që të? Po në euro. Një njeri u bro. Ka... Ta shonë do të më shku dhe me një vend. Që e kodin dikush? Që të dhe orë të shprat me një. Ue, kam kodin a mos më vend. E kam kodin a mos më vend. Qet në një, vaj. Bani impostar min rungjyra, të rësoj. Qet në, qet në. Elqane, elqane luen, hajt, se së mboj ka. Mersulli për bon kus, veç kështu. Bone, futja play. A i në ta? Veç me nëma? Me nëma? Veç me nëma, futja hajt. Po dhe ta është atë në luen. Provo pre, hajt. Mute, hajt, mute.
Hajde kush e bone, gafi. Djema, qyshepot edhe vetë rryma ke e nolne. Edhe shkova me dhes, tani si dula pi rrymës. Ta mam tu dal pi rrymës, kërkush s'ke me ardhë me qu rrymën. Erdi mumi që aty, tani shkova te kamerat, edhe te kamerat ke trupi i vdekën. A dhone kum po një trup dikën, Black Shure, në atë për. A ke po najkën te kamerat atë që u... Që aty veç mumi u kon offer card te rryma. Unim kon te admini, s'kum po sem, bro. Më me ashtë përtejnë për thët gafi. Une jëmë kënë të arë për me që rrimë se nëllë kilere. Po, këne po vëtë vulkani. Po. Më me a kire sen me fol. Une kom sen me fol, që kesh me shumë rrimën të adhë ty të poshate. Sen tjetër. Po, ja ka dole, une rrimën e lëshova, ti ta një erdhe. Po, edhe une shkova për me që... Po, është një më kënë onën e majtë, po është i thyja të 20 asteroide që dhëtë mi kërsi. Ule shkaj skepsës, këm po kërkom dhe shë po shërë për të shërë. E shërë me këm po Black Shure në dhejtë këm po. Kun? Të e bo report dhe e bo një gafi report. E diko është emergjitë. A është e vërtet gafi? Une, kënë, kush për thotë më ka po mu? Qirimi për të. A, ty uni. Osë thash më rrë. Qirimi? Po që i shka thash në Apple, a s'me lo me full spot loshin, ngëm. E diku e mërgjin ca puf në të mojt, nuk e kom po gafin atë, thash e kom po Black Shure-in dekt. Aha, kështë e thaj gafin. Trupin e dekt kom po far gafin, se kom po këdo. Une, veç mumin e kom po të qaty që ka orë, dhe më thënë kam ujt me mytë fatin. Mumi po thët për skip se s'ka pakur, gjo e po t'u shkojt e mumi. Por veç mumi që aty ofar kërkush su kanë. Okej, vëtëm në. A mos jam unë. Okej, okay, jam. Kek një pa dhe. Hajde mute. A mëmi në fik mëmi? Kon për votojnë tash. Djema, nuk bon me pyt kon për votoni, veç votoni, vet duoni me pas ju me votu. Vete hajnë bëjnë kurtin. Gavi veç për kryto dhe mund duhet më shku. Gigi jam. Bravo, Gigi, ja. Qyshmare, edhe dita tre mërë në kajtë. Masi qkoj mumi, thasht kys po fol, thasht kys thasht më të më kanë. Kys po fol, fol e mërë. A ba nëmë do të më fol dishka? Veç dishka më fol. Qëre, thasht e logikën e shlirimit, mëj me cahtu kështu shkurt, se mdo ke shlirimi foli. Kjo e thaj e më kanë të admini sens këm po, kjo e thaj e mërë thaj e kanë me mu kanë. Po ti lese ato rajt njëri, kështu që ato rajt dhe në marim një herë ma sa një përmësaj. Ja, këmpav, bro, këmpav. Këmpav dhe edhe ma lërë gjilit kesh fat. Po kësditi, po kësditi që amë rajt e a rajt e të tërsen. Jo, jo. Më thasë, lërëst. Më
ta astral, po, s'ku me dit sigurt. O, erdhë visorja?